Tash e përshëndes, po. Të më thonë Selam, që me keni mbrëma. vëlla mi mbrama, pra. O diçka të ty kurreshti jeni mirë, që si ka ndodhur? t'afron debate që më, edhe pse je hapur se më shumë pika. Pika po që desha me ditën e tash të debate te mbuloja a ki këta shka tregon kemi te mbuloja. Pse? Shamia po Çka mendoni. çka të frymëzon po? Shiko, Shamia nuk na bën njeri, po E vërtet, tregon është e kush. vërtet. Po, E as vërtet, Shamia, as veshja. Bile edhe veshja nuk na bën njeri, po tregon kush E. jemi. Dhe simas Kuranit, do me thonë kemi versete kuranore, normal, na që jemi musliman, e kemi normat, i kemi udhëzimin, e kemi nga Kurani, edhe nga tradita profetike. Dhe për mendimin tim, mbuloja Shamia nuk është për të gjitha gratë. Nuk është për të gjitha gratë, sepse Zoti kur ka dalë për herë të parë, po ju them, është surja Nur tregon, thotë mbuloni vendet e turpshme të juja dhe vendosni shamijat e juja mbi supe, sepse arabkat kanë qenë pak më të zhveshura në kohë. Prandaj Zoti i thotë në surën Nur, mbuloni pjesët e turpshme të trupit dhe thotë pikni shamijat ndikon. Ndërkaq, më vonë në vitin për 23 vjet ka zbrit Kurani, në vitin e 17 kanë nis gratë me shku te profeti Muhammed, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, dhe kanë fillu aty me u frymëzu me dituri hynore. Mirë po kur kanë shku te profeti si arabkat, i keni pa që shilujnë kokat e send. Do më thonë kanë qenë krejtësisht të pa udhëzuara. Dhe kur shkojnë te profeti i thot mbulojuni pakës, se keni ardhur me dëgju fjalën e Zotit. Dhe mirë po si janë mbulu kështu me Shamia. Mandej kur të dalin prej rrugës, ata thënë ja Resul Allah, i dërguar i Zotit, thot ne këtu po frymëzohemi, po mësojmë shumë gjëra interesante që si kemi ditë, po ngritemi shpirtnisht, mirë po kur po dalim jashtë, prap po thot po ofendohemi. Bashkë kështu e përmendin, sepse të njëjtit meshkuj i kanë ngacmu këto gratë e bukura, me flokët e gjata, me trupat e mirë etj. Edhe thot Resuli, thot mas disa ditëve i zbret shpallja kuranore, surja Ahzab, ajeti 59, thot kështu. Iqbalë më falë. Faleminderit. Më fal Iqbalë, nuk njoft të shumë çka kam kurrë që di që më për ku jemi te feja muslimane, te Bekteji, je Bekteji apo? Jo, kurse si, as tarikatës kam. Vetëm jam muslimane. Ka dallimi, je muslimane, nuk di. Vetëm muslimane pastër, ka sunni, ka Mirësh me libra, ke mos supozimë botrore. Jam islamologe jam. Islamolog, okay, vazhdo. Po, edhe ju mundeni mu bë. Islamolog. Teolog, do të me shku në institucionet ku t'japin rregullat, çto. E pas diplomën, po. Edhe sun lun prej atyve, po lujtet qesin prej xhamisë. Kjo është manipulim. Okej, në ferajnë, shëqatën. Unë jam islamologe. Dhe ka sunni edhe shia, dy grupe të mëdha. Shiat janë 30% në botë, 500 milion, sunnit musliman, edhe këta të dytë janë musliman, janë 70%. Unë i studioj të dyjat. Kam qenë sunni deri në moshën 27 vjeçare, edhe kum pa disa sende që s'm kanë pëlqyer. Okej, shumë mirë. Thonë komemet veç muslimane la ilaha. Çish ka thotë? Më shumë intereson çka ke studiuar kemi te feja po mendoj Bektegjit se vinë çdo familja Frashit. Aty do të shkojmë. Sa keni studiu këto? Ta kryj për Shamin, thot surja Azab. O Muhammed, thuaj edhe besimtareve, le t'i ulin kryt dhe të kujdesen për pjesët e turpshme të trupit të vet, dhe le të mos ekspozojnë stolit e tyre. Arabkat shumë kanë qenë e tjera. Përveç asaj që është ashtu sa ashtu është e dukshme.
Mandej kemi surën Ahzab, ajeti 59, këto gratë që shkojshin në xhami me mësu për fen, me u ngrit shpirtnisht edhe mendërisht, atëherë, veç pak se ndikush thiri, okej, atëherë këto kur dalin prej xhamis, prap ngacmohen nga rrugasht e rrugës, dhe Zoti i thot, o profet, thua ju grave tua, do më thënë jo krejt muslimaneve, që në Kosovë kemi plot me 95% janë muslimane, po as 10% nuk janë me shamia, janë besimtare, besojnë Zot, po kaq. O profet, thuju grave tua, edhe vajzave tua, që i ka pas besimtare, edhe grave të besimtarve, leti lëshojnë bulesat e tyre. Ashtu do të dallohen më mirë edhe nuk do të jenë objekte ofendimi, ndërkaq Allahu fal dhe është i gjithë mëshirshëm. Pra, Allahu fal krejt që ka keni bë mëkatet përpara. Ky verset kuranor na tregon se mbulesa nuk është primare, por kur arrin ti devotshmërinë, ngadal, atëherë edhe e qet me gjithë dëshirë mbulesën. Ndërkaq këto tjera mjafton vetëm mu vesh, mos mu vesh hapët gjoksin, mu vesh krah gjatë, edhe nëse nuk e ka shamin, ajo prap është besimtare, prap është muslimane. Sipas mendimit tënd e kuptova që mik nga çmimit apo? Po, mi hek nga çmimit, me i rujt vendet e turpshme, mos me i ngacmu e pshet e mashkujve. Tash ku jemi të sot të avancimi i shtetet demokratike, s'ka shka friguat femna që Tot femra është më e rrezikume. Në Francë, për shembull, kur bëhet një krim, një përdhunim seksual, ata me njerë marrin femrën pyetje çka ka pas veshur. Se nuk thot, sot feminizmi e thot është trupi jem, bëjnë çka don. Zoj, ti bën çka dush me trupin tënd, po në 4 muret e shtëpisë, edhe shkon mal atje me kafshë të rri, edhe bën çka dush. Ama nuk bën ti për shembull me dal lakuriç, vajza ime po i pastron dritaret, për shembull, e djali jot po del lakuriç në ballkon. Nuk është kjo është cenimi i të drejtës. Na nuk po thojmë me qit shamin, ama avancim nuk është ti me shku lakuriç, gjysëm lakuriç, e me bë lloj. Nuk është ajo avancim. Ajo është kalimi, shkojmë mbrapa te njerëzit e shpellës, sa ata njerëzit e shpellës veç 2 lecka i kanë pas, te gjitë edhe poshtë. Prandaj nuk do me thonë që shamia të lën mbrapa ose të avanson. Po, peqet që i qesin, ato nuk janë me islam, ato të lajnë mbrapa edhe ti inkuadrohesh veç me një rreth ngushtë dhe krijon ekstremizma, krijon urrëtie, sepse s'pranon shoqëria. Por edhe neve që kemi qëto pak shamijat me ngjyra, me sende, edhe neve nuk na avanson, po plus na ndalon nga zhvillimi. Për shembull, vajza jeme ka marak notin, por këtu në Prishtinë vetëm një bazen është i madh, që shkojnë aty burra gra krejt huç, që do me thonë, për me avansu familjet e tona, mos e këshuni shamin, po krijoni vajzave, grave t'juja, mi kriju kushte, që ato me mund me zhvillu një sport, me mund me zhvillu një notë apo diçka tjetër, me mund vajza jote mu vesh si insan, edhe me gjetë një punë më të mirë, me merit, se sa ka vajza, po thojnë që pa u vesh, pa u me miniqa me send, shumë po mundim me gjetë punë si duhet. Po duhet mu konë shumë provokative, shumë e pispilosur, ani me mund me gjetë një punë të mirë. Këte janë fakte, një femën pranohet punë, vetëm që është inteligente të premole, kanë mbarën për saj. Ose nëse i ka nëj daj, nëj teze, ama shumica, ama shumica po misin pa punë, zotri mini. Vetëm se s'po pranojnë, jo me shami, hiqe shamin, s'është me rëndësi shamia. Pa shami nuk po ka në avancim, s'ka meritokraci.
Se u Po dhe ka me prit shamia ka që janë për puna, edhe me shamia ka që janë për puna. Po, Edhe me ka, tash ka, mirë po në para, kur kom ardhur në Prishtinë 2008-ën, vajza jam në Prizren ka qenë me shami, klasa e 8, këtu ka arë klasën e 9, një gjyzjetor ka met pa shkollë. Plus e kum pas me Akif këtu shkollën e mesme, me papuqe me shku, edhe pare kishëm, 5.000 euro vitin me qu, vajzën privat dojshëm, as privat nuk ma kanë marrë. Që do me thonë, atëherë jam detyru me qu në kolegjin iranian në Shqipëri. Prandaj, tash ka avansim, mirë po jo prapë si duhet, sepse një grue, një mësuse me shami që është, nuk i lejohet me dhënë mësim. Në edukim jo, ti shko puno pastruse, shko puno ekonomiste, se ajo kur ta bën atë e sapin 1 eurës ta merë, se ajo i tutët zotit, jo pronarit, shko ti puno doktoresh, ku dush mundesh me punu. Mirë po, me punu mësuse për edukimin e popullit nuk ki të drejt. Jo është pa drejtësi. Unë për shembull, unë jam i mendimit që pe shkollës shamia do të më hjek. Shiko, unë për shembull i kom kry 2 diplomime në Universitetin e Prishtinës. Në letërsi shqipe dhe letërsi krahasimtare. 8 vjet. Plus e kom kry 2 vjet master. Edhe e kom zonën për këshilla. Edhe më besoni, unë e kom lyp në për administrat me punu, nuk kanë marrë më punë. Kom shku në Graçanic, o hap një konkurs, Albin Kurti e hapi një konkurs, të sërbët në Graçanic, aty ka qenë drejtoria e arsimit, u kërkoj ke shqip folës edhe sërbisht kush ka ditë me folë, unë e di se kom studiu në Sarajev, edhe me shku aty me u bo si kontrol mësuset e shqiptare, me shku në për klasa, me këshur që po punojnë, me bo në dyqysh sinkronizimin e shkollave, jo veç sërbët Milan në Graçanic. Edhe kom qenë prej konkurenteve kushtet i kom plotsu me 2 fakultete, me master, me administrat, me gjitha, musëm kanë marrë, e kanë marrë një tjetër shqiptare. Që do me thonë, shamis. Qish pe kuptej, edhe ndikimi Albin, që për përmend i Albinit, shtu nuk ka pas sukses? Nuk ka, a i ka pas sukses. Ka punësu shqiptare, që e kanë ditë edhe sërbishtën edhe shqipen, se qashtu është lyp. Me qenë shqiptare, me punu në komunën e Graçanicës në drejtorinë e arsimit. Por une nuk jam marrë. Pse beb shamis? U morë dikush tjetër që si kam rrim po e natë e mija. Unë e meta po... Ate e ka vendos komuna, sa e di, sa po kuptoj. Jo, as shqiptarët së më kanë marrë më punë. Okej, nuk flasën ne. Më ndoshta... As shqiptarët, unë tregova... Hajde shqiptarët së përmarin, baret e sërbët më së përmarin. Tu unë tregova mendimit tem i këbala, ki mendimi është i qartë dhe mesazhi jam është i qartë. Unë po t'i tregoj sfidat e mija. Po të kuptoj. Jo vetë po qikat me shamia. Po këtë në rregull, unë po të kuptoj sa o punu për mu hjek shamia. Dhe qysht na me shku në këtë farë mënyrën ta kthejmë prap. A di çka kon me e mirë për para? Po, në. Po mendoj na sa ko punu, sa o punu në këtë drejtim, tjeket shamia. 1954, stërgjyshja jeme ka qenë një artiste. Dhe ka pas, jo vetëm shamin, po dhe peqen e ka pas. Në kallëzoj ke gjyshja jeme. Po, për nënën e vetë. Edhe filigrani, i ti po mduket se jetë gjenerate jemja, 67. Ja, filigrani nuk e di çka i bën filigrani, nuk e di. Filigrani në Prizren është një prej fabrikave artizanateve më të mira në krejt Jugoslavinë. Okej, nuk e kom, një vazhda. Ato janë krejt unazat, punimet e dorës, artizanatët. Po, artizanatët. Në 1954, për një javë ditë, mase 200 gra me shamia që jënë konë me peqe, jënë përjashtu prej punës. Edhe ka met filigrani vetëm me ato që kanë pranu me veshjen, e kanë pas komunistet për para, fundat deri për mi gjunje,
janë kanë krejtë si unikat. Do me thënë është bo pa drejtësi, nuk o deshte ato gratë që janë kanë profesoreshat punës vetë, për shkak shamis me I përjashtu. Plus, burrat, stërgjyshi jem, pse gruan e vete kanë zerë prej punës, në realitet ajo vetë ka dalë, stërgjyshi jem ka qenë I ndjekur e I përndjekur, për arsye se s'ka pas drejt, Agja jem, për shembull, Agja jem ka qenë me librist kuqe, ai ka pas drejt, shumë të drejta. Ka marrë banesë, fëmijët e veti kanë shku në për shkolla më të mira send, a fëmijët e babës tem janë detyru vetë pse jemi konfetar, kemi qenë më të ulët. Do me thonë, këtë sistemi komunist I ka shkel njerëzit, s'ka pas barazi dhe drejtësi. Prandaj, aty është bo dhunë, është jekur me dhunë shamia, sepse ato gratë e Suarekës që kanë punu 1945-ës, krejt dyqanet e Serbisë I kanë pas me marë tanë vitin tesha gratis edhe për veti edhe për familjet e veta. Se kanë punu për me hek shamin. Kjo hekja e shamis është bo me dhunë. Une nuk jam për shamijat me peqe, ajo është veshje arabe, veshje turke, ama për që të shamin që është normë kuranore, jo për të gjitha gratë, vetëm për të devotshmet, është e pa drejt edhe është mizore me andalu. Po falë shtetit demokratik, me kushtetut laike, po e lejon, po vetëm se prap në për shkolla nuk po lejohet. Kjo është për mu e pa drejt, sepse me shkun Zvicër, me shkun Bosnë, me shkun Gjermani, gratë me shamia I kanë të drejtat e Jem mësu se nuk ka me shamia, nuk ka mësu se me shamia. Mësu se nuk lojnë përveç në Brodosan, në Dragash, ku atje janë në Opojalion, ka ona janë, edhe aty I ki krejt mësuset me shamia, po në Katun. Oke, nuk di pra ne, po foli për Gjermani nuk lejot një mësus. Por Gjermani flas, për atje nuk di. Atje janë një temë tabu për mu, nuk flas, nuk di. A dhe atje s'kune... Edhe hinëm, Iqbale, hinëm me do tema shumë trona këta, nuk jam fort kjarta për mu, vetëm ina pak si për njëftë. Janë tronda mirë ti që po interesosh, ti ta shumë mirë, je besimtar. Në natin e më kënë live, paka shumë, pas historiatin tem që të regua kush jam tek jam qështu, pa kam që me pas të bote. Ti je besimtar, ama munir, unë të kishëm preferu. Jetë ku të regu, aja nuk kum ndryshu, në kur gjo nuk kum ndryshu nge, unë e kam besimin. Po, kam besimin e 100% Zotin, po nuk I takoj asnjë fesë. Po, ama ajo është diskutabile, Zoti ta pranon besimin tam. Iqbal stop vetëm diçka. Si për shembull sot. Rastisht e kum taku një farë që në ekspozita, po? Një femër shumë njohur. Domethënë është e njohur në botë që më në për ekspozita. Atë rastisht pa edhe kina hinë bisedë dhe kom bo një intervjist me ta. Kjo në Gjermanë. Shumë. Kje këtë dishmon rastisht, të pëtëm. Rastisht ka ndorë. Unë e këto kam bindit e mija në rastësia. Sukur kam një familje, ka një dikush mullheqmë. Bravo, shumë mirë. Edhe vjen pyetje edhe sa ko do të mbron dikush. Shiko, është kjo shumë e mirë, rasisht, asnjë send nuk ndodh rasisht, po Zoti është të mendu për ty. Oke, këte janë diskutime që bon shpesh që Zotin mas me, edhe sa Zot pse po mbron, të kur merr, kur su merr, kur su mik, këte janë pyetjet me vetë vetën që bon, janë të shpeshta. Shumë mirë. Mirë po, ti po thua unë e besoj vetëm Zotin. Sa e njefat Zotin? Sa e njefat? Mirë po këto tjera çka janë, çka flitën të librat e shenjtë, o diçka tjetër, që në këto mendimet e mia që I kam, edhe profetët e mëdhenj kanë shkruar, I kanë përmirësuar, I kanë në rreq më të mira që me eduku një shoqëri më të mirë. Po kupton? Po pra, fe. Çka do të thonë fe? Feja është udhëzim. Po, vërtet, thjesht. Do shta juve ju ka uzu një sistemi shtetëror atje ku jetoni. Dhe ju jeni të kënaqur. Sepse ka shku një musliman, një dietar në Perëndim, edhe ka thonë, thot, shkova në Perëndim, thot, nuk pash musliman, po pash islam.
Islam pas. Okej. Pas islam. Okej. Shkova në lindje, tha, plot musliman, po islam s'ka. Shumë mirë. Ndalëm temë, Që do me thënë, po të silëm të këti. Feja që to kuptoje, është udhëzim. Po, Zoti ty ka me të pyet Zoti, Monir, Po? se brem ke besu vetëm mu, po s'ma ke dëgju. Nuk kam që... Na dialogin e me të, po nuk... Stop, Iqbal, stop. Po, E do me se thonë, ke tash besu i kam do këtë... I kam do këtë 27 vjeta, 30 vjetë. Jam konë Tunezi, qitën Shqip, vizit. Po, tunin vizit. Dhe gjatë kohës të ime e kum ditën e përpara që muslimani, ku të e fjallën, nuk ndryshon më kur. E kemi mësuar prallën që ka heca e molla, sa ka heca e molla, dhe nuk e kam marrë. Edhe ku jam taku atje, ku kam shku në Tunezi, e kum pa qish, këtë ndryshe. Dhe pi thamë atje, di qishë Gjermanisht tash, qështu në s'kum besu, tash, po kam këtë bingë ndryshe, no? Ashtu në kum ditë tash që parën harama që të muslimon nuk e merë. Jo, them, anë e kënej të e marrë me ta. Po, ama ju keq jeni orientu. Ju s'jeni orientu me udhëzimin e Zotit, po me njerëzit e Zotit. Muslimane I kum taku atë njerëzit. Po, ama muslimon mundet më konë edhe djali jot, po nuk është i mirë. Mundet më konë vllai jot, po s'ka lidhje me fenë. Prandaj unë po them, njeri kur thot unë thot jam besimtar, po nuk kam fe. Feja do me thënë udhëzim. E tash, sa mundi unë me njoft Zotin, qërë shka thot Zoti? Zoti thot, unë jam adil, unë jam i drejt, unë e Munirit nuk i bajt keqen, jam i barabar, unë jam Rahman, unë jam i mëshirshëm, unë jam i mirë, unë jam dëshkues, unë jam pendim pranues, unë jam furnizues, unë, Zoti thot. E gjithisa na nuk e njofim diçka, atëherë si mund ta pranojmë? E pati ti dhe pak më herët një fa debati, një debat më herët, ta lexon Kuranin, edhe të jesh në lidhje me mu, edhe për shembull, cili verset kuranor ty të prek që s'po të pëlqen, lirisht. Kuranin pak e kumë lexu, vetëm një që se harrojmë ka me të krye, e për Kuranin. Nuk e di cila surë është, e përkthime është Shqipa, e shumë thjeshtët. Njerëzit e afrojnë kiametin dhe njerëzit e largojnë kiametin. Kur prishu doja. A kupton? Kujtë, shiko, kiameti ekziston. Po kiameti prisha doja. Njerëzit e binë dhe njerëzit e largojnë. Që të farë njëre dysh. Shiko, ajo, kiameti pa tjetër ka mu bo, po për shdo kiameti është e vërtet që bot, që se bot në e falu për thamora, diçka në e farëmujen natyrët ndodhë. Ka qenë një bibrec. Sulejmani a.s. pejgamberi, Sulejmani, e ka ditë gjuhën e insekteve, bibrecave, kretë qatë mrekulli për Zotit. Jetesit, po, jetesit. Me një vi uji, i vija ujit, dvija ujit, jo qa që në madhe, që shumë 4 gishta. Po bjerë bibreci aty edhe po thot, ikni se po vjen ushtria Sulejmanit, ikni se u bo kiameti. Aj Sulejmani thot, o bibrec, kiameti është për ty që s'po din me notu. Se so kiameti për... Na gjdo kush kemi ka një katastrofë. Për vërtet, jetojnë katastrofë. Unë jetojnë katastrofë. Po, për besimtarët, kiameti nuk ekziston. Zoti thot, do t'ja marrë, thot shpirtin, sikur kur ta kap kotja. A pa besimtari, qaj që se ka besu, thot ka me pa vulkanet e qamja, plasarita, vetëtimat, ka me pa parasysh, kiamet po bohët luft atje.